Në ndrejtimin e trajnjërit, Gugash Magani të uta pëvion me servitje në teren për të përgatit të përndeshën e fundjavës me flamurtari në Nikodovana. Një sfit të për delikate për djemë të deti që kërkojnë të këthejnë të fitoria pas në alesës me partizani në shtëpi. Në dispozicion të stafi teknika që një gjithë grupi i futbolizve, përveç me sëfëshorit të talentuar Bruno Dita, i cili dëmtua në ndeshën e javës e 27 me partizanin. Mësojt se me e kam byllur përfundimisht sezonin pas dëmtimi i pësuar në gjuka rezultuar të jeti rënd. Pavarësisht moshës së rej 23 vjeqari ka që një, një nga lisët më të besuar të trajnjërit për Kinas në mezin e fushës. Gjithës e si të anima i duhet i bej logarit pa mes fushorin. Në pes për balit e fundin nërmjet këtyre dy skuadrave, Teuta ka rritur 3 fitore, ndërsa dy sidat e tjera janë fituar nga vlonjatët. Faktori fushë për i të tjetë i rëndësishëm në këtë sfidë, me gjitha të mit nga vlore janë përgatitur maksimalisht dhe kërkojnë maksimumi nga kjondeshje, pasi byli si nga pas për objektivin bjetes. Te flamurtari do të luet të shtunë në orë 19 në stadiumi Nikodovana.